Shkolla e mesme bashkuar Qazim Sheu në shtishën të Kuksit do të jetë gati për fillimin e vitit të ri më 16 shtator. Ministri i Arsimit Besa Shahini në këtë shkollë ka ndjekur nga afër procesin e shpërndarjes së librave falas për nxënësit e ciklit të ulët. Total, nga klasa 1 deri në 9, i kemi dikun 220.000 nxënës që marrin librat falas si vjet. Unë po shpresoj që nëse me këtë ritëm i ruajmë librat edhe këtë vit për t'i shpërndar vitin tjetër, do arrim ta përfshijmë edhe klasën e 6 dhe të 7 vitin tjetër dhe pastaj klasën e 8 dhe të 9 deri në vitin 2021. Shahini tha se edhe shkollat e tjera të Kuksit që kanë probleme me amortizimin do t'i nështrohen ndërhyrjeve. Çfarë do bëjmë është që si vjet do e hapim thirrjen për projekte, për investime në shkolla qysh në dhjetor për vitin tjetër, që punimet përfundojnë deri në shtator. Kemi patur nevojë që të investojmë në shkollat të ndërtuara rishtazi, po të amortizuara shumë. Ministra gjithashtu ka qenë në shija ku ndoqi nga afër punimet që po bëhen për rekonstruksionin e godinës së shkollës nënvjeçare Muharrem Dollaku. Punimet janë drejt përfundimit dhe ambientet e reja të kësaj shkolle do të mirëpresin rreth 310 nxënës në ditën e parë të vitit të ri shkollor 2019-2020. Njëkohësisht, ministra Shahini ka ndjekur nga afër edhe procesin e shpërndarjes së librave falas për nxënës nga klasa e 6 deri të 9-ën, të cilët përfitojnë si rezultati skemës mbështetëse nga buxheti i shtetit për kategoritë e veçanta.